Muaji tetor është cilësuar si muaji i letërsisë dhe veç demonstrimit të rëndësisë që ka ajo, apelohet që të rinj të afrohen më tepër me librin dhe leximin. Gjatë këtij muaji, klubi i shkrimtarëve Bota e Re në Korçë ka parashikuar zhvillimin e një sërë aktivitetesh promovuese për të nxjerrë në pa vlerat që ka libri, por dhe rëndësinë e të lexuarit në formimin e një personi. Këtë e bën të ditur kryetari i klubit Eris Rusi, i cili thosë se këto aktivitete shërbejnë dhe për të vendosur një kontakt të drejtpërdrejtë të shkrimtarit me lexuesin, për të rritur kështu dëshirën e tyre për t'u afruar letërsisë. Muaji tetor është edhe një muaj i cili zyrtarisht përmbledh gjithë iniciativat më të mira në funksion të atij kontakti që duhet vendoset midis librit dhe lexuesit. Mendoj dhe besoj që çdo krijues që është jo vetëm pjesë e klubit të shkrimtarëve Bota e Re, por që e ka krimtarin si pjesë të ADN-së së tij, duhet që në aktivitetin e tij të mendoj paraprakisht për lexuesin dhe në sër të kësaj në funksion të kësaj ideje, edhe nismat e klubit të shkrimtarëve Bota e Re këtë muaj janë të organizuara që të prekin lexuesit edhe me aktivitete të cilat janë për të afruar edhe për të sjellë pranë edhe nga ata lexues të cilët jo domosdoshmërisht mund të gjejnë kohën ose kanë atë dëshirë për t'u afruar librit. Besoj që vetëm duke krijuar një lloj njohje dhe afrie edhe fizike të krijuesve ndaj lexuesve të mundshëm, do jetë e mundur që të kapërcehet edhe ajo lloj vonesë në lexim që reflektohet jo vetëm në qytetin tonë, por është të themi një sfidë e madhe për krijuesit gjithandej. Në funksion të muajit të letërsisë, Rusi shton se klubi i shkrimtarëve ka nisur antarësime dhe për ata të rinj që janë të interesuar të jenë pjesë e tij dhe të promovojnë krijimtarinë e tyre.